E vetëmja shenjë që tregonte drejtimin automjeteve u rrëzua për tokë. Me të u përplas një vetur të dielën. Pronarët e bizneseve në dalje të Prishtinës në drejtim të Grashanicës thonë se në këtë vend nuk ka javë që nuk ka aksidente. Sipas tyre, ato po ndodhin për shkak të mungesës së sinjalistikës rrugore. Njësoj mendojnë edhe vozësit që çarkullojnë në këtë rrugë. Kur ka shenja, lajmërojnë qytetarët dhe janë më të sigurt në rrugë. Do të më pas 3-4 copa deri tek fillimi këtu ku bën aksidente. Ekspertët të trafikut thonë se numri më i madh i shenjave zvoglon numrin e aksidenteve. Ishdasht ta kemi edhe shajt lajmërimi qysh më herët, domethënë 150 më herët metra që e kemi devim të rrugës apo shtim të rrugës me dy korsi. E nga Ministria e Infrastrukturës, si thanë Glanit përmes telefonit se kompania për mirëmbajtjen e rrugëve vazhdimisht vendos shenja, por ato shpesher dëmtohen nga aksidentet ose largohen qëllimisht nga qytetarët. Edhe në këtë rrugë thanë se do të vendosen përsëri. Shenja vetme në këtë rrugë vendos të hënën rreth orës 16:00.